الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل افالندرم رتيف على ندم كركم صلوات وسلامة يا درجي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستيت اندرش مشوق رتيف اسنك dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Sot do të ndalemi me një ndodhi, e cila ndodhi ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me një njeri i cili erdhi ta pyes pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për një ëndër të cilën e kishte pa. Dhe do të ndalemi disa çaste të shkurta rreth ëndrave që është do të thotë një gjë e cila gjë i prekupon gjithë njerëzimin. Çdo kush që fleshë ëndër. Dhe është një meselë e cila meselë shpeshherë domethënë njerëzit intereson se a ka diçka bazë në fe apo jo. A janë të vërteta ato ëndra apo nuk janë të vërteta? A janë të mundshme apo janë të pamundshme? A janë prej shejtanit apo janë prej vetvetes apo janë prej Allahut subhanahu wa taala? Gjitha këto janë dilema, të cilat dilema i paraqiten të çdo njeri i cili sheh ëndra. Pa më parasysh se ai i cili sheh ëndra ta është musliman apo jo musliman. Kështu një ditë prej ditëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në prezencë të Ebu Bekrit erdhi një njeri dhe i tha: "Ya Rasulullah, inni ara fil lejlati inni ara lejlete fil menami dhilletun tantufu samna wal asal." Ka thonë: "Oj dërguari Allahut, unë pram në ëndër e pash një hije nga e cila hije pikojke mjalt edhe të linë." E pash një hije nga e cila hije pikojke bishin pika mjalt edhe të linë, apo pika të mjalti dhe të tlinit. Wa ara sababan wasilan ila as-sama'i wa ila al-ard. Dhe jam e pash një pej, një kërpesh, një litar i cili ishte i lidh pin tokën qel, apo pin qelën tok. E pash edhe një kërpesh i cili ishte do të thot prej qelit e deri në tok. I lidh, thuse ka varr dikush në qel atë pej. Fa araka akhadhta bihi fa'alawt, edhe të pash duke janë gjithë këti penit, këti kërpeshit, edhe hecë tërma, shkove tërma. Thumme akhadha bihi rajulun min ba'dike fa'ala, e mas ti e mure edhe një tjetër njerë atë pen, unë gjithë për atë penje edhe e shkoj tërma. E mas këti njerit e pash edhe thot edhe një tjetër njerë, i cidhi unë gjithë për penje edhe e shkoj tërma. E pash edhe një njerë të tretin, i cidhi unë gjithë për penje, jupkut peni e përsëri unë gjithë edhe heci edhe e tërma. Edhe sa Ebu Bekri radhiallahu anhu, ja Rasulullah, sa apo ma lejon unë ta komentoj këtë ëndër, sa ban që unë ta komentoj këtë ëndër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa mundet komentoj, sa Ebu Bekri në prezencë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një njerë e parashtron pyetjen e ëndrës vet, Ebu Bekri ndërhin për ta komentuar ëndrën e atij njerit. Tha Ebu Bekri: "Amma dhullatu fa dhullatu al-Islam." Sa hijen të cilën e ke pa në ëndër, thash hija e Islamit. Ajo do të thonë hija është Islami, diçka e cila na mlon krejt veneve. Wa amma alladhi yantufu min as-samni wal-'asli fi al-Qur'an. Thot ajo që pikon nga mjalti edhe nga plini, thot është Kur'ani. Sepse Kur'ani është i lezetshëm, i këndshëm sikur se mjalta, edhe është i butë, i mirë, do të thotë sikur se plini. E keni pa plini sa i butë, është sa i këndshëm kur ta prekësh, thot edhe Kur'ani domethënë është i amël sikur se mjalta, edhe i butë sikur se plini. Wa amma ma yatakaffafu an-nasu min dhalika فالمستكثر من القران والمستقل. Sot kurse njerëzit të cilët ishin duke ndejt ndër mjaltën edhe në tlinin,
Se nëndër do të që e përmend fillim më njëri, thotë e pash një hije nga e cila hije rrethke mjaltë edhe tlin, kurse njerëzit i këshin vëndu durt kështu në mjaltën edhe tlinin, për me ardhën në durt e tyre, për me fiku në durt e tyre, mjalta edhe tlini. Thot, ato njerëzit që i kanë vënu durt kështu, do thotë janë njerëzit të cilët çka marrin nga Islami, marrin nga Kur'ani, marrin nga dini. Sikur sa e cili kur pikon mjaltë dhe tlini, kur t'i vënoj durt, pak kapak kapak i mushët dora me mjaltë apo me tlini. Kurse do të njeri i cili unë gjitë për kërpeshi, kurse do të ajpë kërpeshi është Islamit, feja Islame. Edhe tia Resulullah i e ngjitë për Islamin e Allahut kanë ngritë. Edhe thotë kështu me radhë njerëzit që kanë mungjit për Islami, Allahu Azzajal kam i ngrit dhe kam i bo ata të rëndershëm dhe të çmushëm. Edhe i thotë Ebu Bekri, a i qëllova i dërgari Allahut, a i komentova mirë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë dikun e qëllove e dikun e gabove. Tha, pash Allahi tha, më trego se ku e qëllova e ku e gabova. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thotë mos u beta, mos bambej. Kjo është një ëndër, e cila ëndër do më thonë tregon vlerën e Islamit, se Islami është hija, tregon vlerën e Kur'anit, edhe tregon një moment tjetër që dhe të thotë se sa kureshtar kanë qenën sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që më interesu për këtë din, për këtë fenë. Sa që edhe ëndrat të cilët ëndra i kanë pa, kanë ardhe dhe kanë pyt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe shiqeni dhe të thotë nga ana tjetër, kujdesin dhe terbin e Bubekrit radhiyallahu anhu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk folke në mëxhlisin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pa marr leje prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë me izin folën. Edhe shiqoni terbin tjetër, më siç e tha i mendimin e vet, sa çka thuja Resulullah, a e qellova apo e gabova? Tha a e qellova apo e gabova? E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u boi drejt. I kalzoj drejt duke mos këshirë hatrin e Ebu Bekrit, por çka gjikoj me të drejt, sepse haki o ma shtrinë se hatri i njerit. Dhe i tha, oj Ebu Bekr, ti edhe pse i shok jem, edhe pse shumë i afër, edhe pse shumë i dishëm, ama që këtu e gabove, që këtu e qëllove. Dikun e ki qëllu, e dikun e ki gabu, ama pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ja tregoj në holësi se ku e qëlloj, edhe ku e gaboj, dhe thot, edhe pse kjo ishte do thot njëra nga hikmetet e kësaj ëndre. Ebu Bekri radhiyallahu anhu ka qenë njëri i cili i ka komentuar ëndrat. Edhe këtë të njëjtin zanat e ka pas edhe Safia e çika e Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. E cila çik domethënën edhe shërbetorin e vet që e ka pas shtëpinë e vet Ibn Sirinin, edhe atë domethënë e ka bëu prej komentatorëve të ëndrave sepse ka pas rastin që edhe Ibn Sirinin përfitoi nga kjo dhunti të sën dhunti Allahu Azza Jalla kishte pas dhonën çikës së Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Kryesisht themi ëndrat janë tre pjesë, tre kategori. Ëndrat e para janë prej Allahut Azza Jalla, të cilët ëndra Allahu Subhanahu wa Taala vaçon njerëzve të devotshëm dhe të mirë për me qenë përgzim për ata. Ëndrat, lloji i dytë i ëndrave janë ëndrat që janë tahdithun nafs, që janë domethënë përshpëritja e vetvetes, që njeri domethënë një kur e ka një gal apo një dert, me cilën gale dhe dert e preokupon vetën gjatë ditës dhe natës, të njëjtin problem, të njëjtin preokupim e she edhe në ëndër. Kjo do të thotë nuk ka të bëje kur gjo as ka e mira e as ka e keqja. Kategoria e tretë e ëndrave janë ëndrat që vijnë prej shejtanit, që janë vezvese dhe çytje të shejtanit, që do të thotë me shti frikë, mërzi apo dëshpërim në zemrën e besimtarit. A që du me përmeni këtu se me ëndra nuk ndërtohen dispozita dhe hukme. Me ëndër nuk ka mundësi që ti domethën me bëh halalin haram. E as haramin ta bësh halal. Do të thotë nuk i të drejtë që mbi ëndra me ndërtuar dispozita, që me anë të ëndrave domethën me marr qëndrime fetare, të cilat qëndrime fetare do të thotë shpeshherë janë edhe në kundërshtim me shariatin islam. Por kryesisht themi se ëndrat në shumicën e njerëzve, për shumicën e njerëzve shërbejnë si lecim. Jo rastisht do më thonën, njerëzit që më shumë ti shohin ëndra janë njerëzit të cilët kanë të lasha dhe probleme. Edhe këtë argumentojmë me ajet kuranor,
e cila ajet tregon rastin e Jusufit alejhiselam, i cili ishte në burg me disa shokët e vet. Që do të thotë erdhën edhe pyetën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njëri tha ja Rasulullah, natyrisht o Jusuf, tha unë jam duke pa në ëndër, duke shtridh rrush mbi kokën, domethënë duke shtridh rrush te mbreti. I dyti tha unë jam duke pa në ëndër sikur se shpendet zogët bilbilat han mbi krijën time. Sa i pari ti cili e duke shtridh rrush kimu liru prej burgit edhe do më thonë kimi shku, kimi shërbim brejtit, edhe ashtu ndodhi, ti i diti tha, ka me tarë shumë shpejt e gjeli, edhe një me vdic, a i diti. Po kryesisht, do më thonë, në ondrat janë lecim për njerëzit, sidomos për ata të cilët kanë të lashe dhe probleme. Por se kryesisht themi se ondrat në shumicin e rasteve janë prej shejtanit, ku 90% të rasteve që shohin ondra njerëzit janë si pasoj e vezveses që shejtoni ja ban atyve për me shkaktu pikdhim dhe mërzin njëtën e tyre. Edhe rastisht ka ndodhen edhe është duke ndodh që një pjesë e madhe njerëzve jetojnë në stres, jetojnë në panik, jetojnë në frik për shkak të ondrave të këqija që i kam pa. Edhe kjo nuk lejohet dhe muslimoni nuk ban me aleju shejtonit që me lutë matë, me anë të ondrave. Edhe këtë për përmendje sepse njëra prej dereve të cilët deri shejtoni i bën vezvese se njerit është edhe dera e ondrave. E shfrytëzon ondrën si mjet, si mundësi që njerit domethënë me i bë vezvese, që njerit me aprish rregullin e jetës dhe rendin e ditës. E shën njerin me tana të mirat e kësaj dunjoje i ka domethënë edhe dinin edhe fejen, ama çka miret me ondra. Edhe këtë problem më së shumti e kanë gratë. Për shkak domethënë të emocioneve që i kanë të tepërta do të thotë si natyrë të tyre. Pse? Sepse gratë janë më emocionale, edhe më shumë miren me ëndra ata. Por ka edhe burra të cilët burra domethënë shejtani i ngacmon dhe nuk i lën rahat me anë të ëndrave. Por se themi njëri i cili merr guximin ndonjëherë me komentu ëndrat duhet me pas kujdes. Duhet me pas kujdes sepse ëndrat janë hak edhe ëndrat kur të komentojnë ndodhin. Për çatë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Jusufi alayhi salam i thot atyve dy njerëzve kudhi el amru alladhi kuntum fihi tastaftian në suretul Yusuf si ashta e tikranor, do të thonë o shkri puna për pyetjen të së pyetje ju ma banët ma parashtrut. Do të thonë gjevapin kur e dash si thash ashtu ka mendot. Ti ke më dal prej burgit e ti tjetri do të thonë ki e për me vdek. Për këtë shak do me thonë me pas kujdes njëri i cili komenton ondra, dhe të të ondrave të eftë kahje të mirë. Edhe në rrasë se e shese ondra është vezvese prej shejtonit, ti thotë mos mërzit sepse kjo është vezvese e shejtonit. Me këtë ondrë ka ta shejtonin që thunë me ti. Dhe se, si kur se ndodhë një rast i vërtej dhe të të me një djetar, ku vjen një njëri cili ka pas një telash edhe një problem, e ka pa një ondrë shumë të keqe. Edhe shkon edhe pyet një komentator të ondrave dhe ai thot ka me të vdekë këtë familja. Shkon e pyet edhe një tjetër thot edhe ai thot njëjtë, këtë familja do të ka me të vdekë vetë ti kimë me gjatë. Shkon te një njeri i cili është i shkon pak më i mençëm, i shkon pak më hoxh, më dietar, edhe i thot Allahu azza wa jall e paska caktuar që ti ta kesh imrin më të gjatë pikrëtve. Ti kimë jetu me familje, ti kimë jetu, ama ato kanë metu 70 vjet, 80 vjet, ti ke metu ndoshta 71, 72. Edhe u lecu njëri. Edhe kjo është mjeshtria që njëri do më thonë din që ondrave t'u jep kahje të mirë edhe kuptim të mirë. Këto ishin disa pika shkurtimisht, shumë shkurtimisht rreth ondrave, vetëm që ta kemi parasysh se do të lejohet që me shku me pyet njërin hoxhën, apo kushdo që i ta merr mendja se din me komentu ondrën tënde, ta pyetësh për ondrën tënde, por se nuk lejohet që ondrat mu bëhë prekupim i jot i përditshëm, dhe të kemi kujdes që me anë të ondrave të mos e bëjmë halal haramin, apo të bëjmë halalin haram. Sepse me ondra nuk ndërton dispozita, Allahu i shpërblej për sabrin, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Nëse ka dikush një pyetje, mund të urdhëroj. Janë libra të mira ata, por se çdo ëndër e ka komentin e vet, përveç se dikush se e shet të njëjtën ëndër. Edhe çdo njeri është domethënë shkon në vete, përgjigjen vete. Çdo njeri është përgjigjen vete.
Dhe dhe se tabiatët e njerëzve ndryshojnë për njën e dirit e tjetri, por ato janë lonë si yrnek dhe si mundësi që me marë mësim se si komentohet ondra. Jo se gjdo ondër që është e njëtë në atë liber, dhe më thonën ashtu do në me thonën. Amin, falim. Mirë, me po ndër të keqe, çka duhet me bo? Pa. Zvan mi kancëm. Ama nëse shë ndër të keqe, çka duhet me bo? A, hik në pijoma për shtratit, ta. Duhet me ndru krajnë. Thu e udhu billahi min e shetan e rajim edhe ndron krajnë. Nëse i në krajnë e djath, këthesh në krajnë e majt. Nëse i në krajnë e majt, këthesh në krajnë e djath. Edhe thu e udhu billahi min e shetan e rajim. Mirë, me zonon këthe, qka është? Ma si zvetat kalëzëni, do me këtë dini. A? Si kime kënu e, s'te ta kënësh? Në qëtë me, në qëtë shëtë le jashtë. Po ta në zetë kete. A ka anë këta jo, qëka është anë këthe? Ku shëtë din? Qënë t'i jamë... Ha? Qënë t'i jamë të këtë. Po, qëka është anë këthe? Po, qafi nuk qërë këllë. Qafi së qërë këllë. Jo që jamë. Qështë? Kësi diti me... Me hinë. Sa gjaki nuk qarkullon? Ako. Pse nuk qarkullon? Jo, shumë me ven. Ha? Qka është onë këthi? Agim, atë ka zonë onë këthi dhe njerë? E po si i hike? Unë i këmbo 30, alosë më ka zonon këthe. A? Jo. Veç pëse kur këm shkute me këtepi, do më kër i këm pas 6 vetë herën e parë, hoxha më patë mësu, Hafez Ramiz Efendia që u bo për rahmet, më patë thonën, kur të flinsh natën, berë ka kraj i gjatë, thuj e udhu billahi min e shetan e rajim. Po, gëllem konë, 6 vjetë. E ma sa ne pa ta ledzu në alasë, qka du të me kënu, ama fatkecisht, do më thonën, musliman të flenjë ka u bëjski. Alasë din me thonë, e udhu billahi min e shetan e rajim, alasë din me ra ka kraj i gjatë për me flenjë të rahat. Se për qasoj, shetoni të në të mbuqë. Ajtë gjonë pa përgaditë. Përgaditja e muslimonit për mi dalë karshi, se onë këthi dhe më thonë është sulmi shejtanit. Dhe të ngutë shejtanit, ngutë si në gjindën. E gjindën e kimi kretë në sobat e tona, ku flemi. Nuk ka vend ku s'ka e gjindën. Edhe natyrisht që ata e bëjnë atë ndikimin e vetë, edhe kur e gjenë njërin t'lisht me ibadet, e gjenë pa abdes, e gjenë pa dhikër, edhe e lunë me njërin. Edhe qatë që e përmendit, dhe më thonë, aga, është se dhe tëtë, shejtonit dhe tëtë e blokon sistemin nervor. Edhe nuk qarkullon gjak, sepse shejtonit dhe më qarkullon në trupin e bive të ademit me qarkullimin e gjakit. Edhe qka bërë e nalë qarkullimin e gjakit edhe të blokon. Edhe ti metesh, asë ditë folish, edhe ndoshta je pjesërisht, edhe shumë interesante se dhe tëtë kjo është një sulm i e gjinëve, që me të bo azab duke qenë të i vetëdishëm. Do më thonë të eshe si i blokum, eshe se si i mirë, do më thonë të kanë dalë që strëngon, a kur gjohë së mbanë? Kjo është për me të ashtu azabë, për me të mundu ma shumë. Edhe për qatë do më thonë, njeri kur të flenë,
të mëndohet të ben me flejt me abdes, sa të audhë billahi min e shejtan rajim, spaku të sa të audhë billahi min e shejtan rajim, edhe të bjerën krajnë e djathë. A nëse dënaj ma mirë mu bo gati, e kënon tre e kërëvallajnë, tre e felekin, tre e nasin, i pështin dur të vejta e fërkon trupin e vetë, thot bismi kja Allahumme e mutu vë ahja, shtrinjit në krajnë e djathë, me iznin Allahit, e dejrin sabah, ka me pas roje me laqe në krinë e vetë. Ka me pas me laqe të cëtë kanë meruj të krinë e vetë. Sigurim ki me pas, po bezbeduajnë. Ushtri Allahut me laqe të caktum, që i rujnë muslimat të cëtë flenjë. Ama me shka flenjë ata? Flenjë do me thonë me doa, me dhikër. Kur shtrinjë të anjështrat, do me shtrinjë me doa dhe dhikër. Edhe këtu pe përmendje dhe për cultë. Të cëtë janë të vogli. Baba edhe nona do të me aknu ka një sure të vogli të krytë kur binë me flejtë. Nësi janë pak matë në dhe përmi 3 vjetë, baba edhe nona do të e knojnë, nona apo baba, kush dhe qështë? Kullu vallajnë e knojnë me zonë, felekin e knojnë me zonë, nasën e knojnë me zonë. Tu janë dy dobi, e para cultë mësojnë leximin e Kur'anit, a e dyta, do më thonën, e rujnë vetën nga shejtanë, mbronë nga vezveset e shejtanët, flejnë mara atë cultë. E jo do më thonën me pri që culla mu më qartë në ndër, mu më qartë në gjumë, edhe të të me qunë në për doktorin, në për të shumica e temperaturët që janë të cultë, së do më së të zvoglit. Janë sebeb, do më thonën, i mos leximit Kur'anit. Është mësinshi, është do më thonën, nga cmimi i shejtanit, i e gjinëve, i ngucin ata. E në si prind, qka du të me bo? Du të me knu Kur'an së parjerë për veti, por edhe për cullë të voglit i sot i kemi me veti në shtratë. Pa marë parasysh, ondra është e keqa për e mirë. Nëse kalëzohet, nëse komentohet, ondra do idha fusiret, wakat, ka thonë për nga mesës. Edhe Jusufi a.s. ju ka thonë, shëpër, ato ka thonë, qysh, ka me dalë për burgit të në, a qitri ka thonë, qyshën e ka me vdek, kukurek janë saksale, që e ka thonë Jusufi a.s. Kodhi e lë emru lëdhi kun të mfihi të steftian. Sulet Jusuf është kjo. Do dhe është kry puna e pyqës të cënë pyqën u ma parashtrut pak maharët. Usasë më, qishë thashtë që ashtu ashtë? Ti ki me dalë për burgit, ti ki me vdek. Edhe ajder për burgit edhe ki vdes. Ama këti alen një vasjetët kur që kështë e mbrejti, këshirë e sa aqë si sigur të ka kunë Jusuf Alesan se ka me ndodhë ondra. Kur që kështë e mbrejti, mu sarot e ka dhe shpunën te me të më liroj mu. Ama e aron edhe u kry puna. U alebi dhe fisic një bida asinin. Edhe thot, kur haroj aj, mbet Jusufi a.s. burg, thud dhe më thonë se heme 9 vjetë kam bet. Pse ka haru aj? Si kur ban vaki, di shok, veç pse njohë një friton me shkun gjithë, me dëshmu një dëshmi të drejt për shokin e vetë, a i kalbë të gjenja 10 vjetë. Apo veç njohë një, vetëm pse rejnë, mbetet dhe më thonë aj tjetëre 9 vjetë, 10 vjetë në burg. Allah në arrujt për isa. Ato të në barkë që po flinë që barkë. Si? Barkë që flinë shmi. Qish? Në barkë. A që flinë në barkë? Që flinë në barkë. Në barkë nuk banë me flinë. Me ushtrinë krajnë e me flinë. Njërë të shumë. Në gjë, po më në krajnë gjashë që se flinë krajnë. Problema, se flinë se kanë flinë. Dhe pegonë shumë. Apo e blendin një dishek dorë me, o? Ta masirat krajnë në atër. Qëfar është e që së zonë me fletën kështë barkës? A shpa e se ato personat cilë do të gjallën të të një gjikimit barkës, apo ka të një do më të një tjetës? Nuk e di. Nuk e di. Kondalec për për nga menjës, asë në marësirë një me nuk e di. Që në kam dhe du që janë një grupi njerësive, që këtë një gjikimit do të jenë përshë nuk e di. Sebebin nuk e di. Do shta është ajo. Nëse e din se është, nëse e ki lexu dikon. Një apë përësive që ajo është, do shta ka do më thëmë e tjetë, nuk e di. Një apë përësive është edhe që ajo, do më
Unë e di se e ka ndalu për nga meri, sa salam, e të mana tonë, në me nuk e di. Me po ndër të të ngarim qenit, që ka do me thonë? Kësa më shpejtë? Êshtë nga cëmi me shejtonit, do me thonë. Qofti zi, qofti barë, nësa qenë shejtan është? Apo gjarpën për shemë? Apo gjarpën? Të qenë që ka përmendë, të qenë që ka përmendë, shkodës të shkodë, ka një që një një që ka. Në të barë, a e përmë që i ka ndonë, nuk e në të të qenë të zi? Ka një në vetëm qenë të zi, në me të zi e ka në të qenë të zi. Qenë të zi, janë dërqeni i zi, qili kur kund nuk ka balash. Këtë i zi, do më thonë, që është krejt i zi, nëse ka emrin qenë, apo gjdo kafsh e cida është, do më thonë, në kategorinë e qenëve, si kurse uki me konkret i zi, do më thonë, se uki, qeni, do më thonë, dhejpna, janë familja e qenëve, i thënë atyve. Maca, ja, nuk ka lidhja me këtë maca. Këshirëm, gjdo sen që ka është zi, ter është të trishtushëm. Për qatë edhe dalaleti quët, do më thonën ter. Së është të trishtushëm, fundin e ka shumë të keqë. Natyre e njërit është që teri nuk e donë. Për qatë, a e Nikola Tesla e ka gjithë si Alica. Së ka tutë me siguri për terit e dhaj. E përgjësi, do më thonë, teri është një sen i trishtushëm, edhe vend ku rinë, do më thonë, në shejtan të kumbledhen e gjinët. Për qatë, do më thonë, vendbanimi i shejtanve dhe gjinëve, janë malet, janë shpelat. Janë malet edhe shpelat. Për qatë, do të thotë, në për malet dhe në për shpelat, kur thinë njeri, do më thonë, hinë vetëm për zarë, së do mësë në për terë. Për qatë më herët ka dhe njerëzit që ka një darës ma gjimbishën a për male në për sen, ato alo ka gjimbishën a për male, alo ka darës, ma ma e dipë se si njim në, pëse kur kush më nuk shka në majtë. Ketë do tëtë edhe ma pak ka vene që janë pa drita, shumica e vendeve janë me drita. Shpela për takiz, do më thonë në është haram edhe qufër me shkuatja. Të shpela. Si? Nuk prish pun me mushuj. Një qka? Piknik, po. Apo me shku me hitë e shpela, për me lip e vlatë ati, kjo është do më thonë kufër. Se vlatë lipët vetëm për Allahun të azogjën. Edhe ato që hinë, do me thonë, ta i guri atje, a i shtërëngim o shtërëngimi e gjinëve, o shtërëngimi shejtanve, nuk o shtërëngimi vërtet. Për kështë do me thonë, nuk duhet që me leju familjarët e tonë me shku atje dhe duhet me bon asiat. Pa më parasysh, mos hinë në përnacia, nuk ka nevoj, po do thotë, në përgjësi ajo është haram edhe është do të shtypje dhe shtrëngimi shejtonit që sajnë shtrëngon guri e kujtë qka, guri nuk shtrëngon, guri asë nuk han, asë nuk pin, asë nuk hec, edhe kushtat që guri han, pin, hec, shtrëngon, liron, so shmir me menem, bëtë më do ajo shtrëngim o shtrëngimi shejtonve, për qatë në shpejdo është ajo mrejna se kom pa, po do të që kam një mua dhejte. Edhe për përmendi këtu se është haram me shku, apo ku do që ka që si shpela, ku do që janë ato, me shku do më do në për shpela, me lip i laq, është haram edhe kufër, është shirk dhe Allahun të zëvëgjen, sepse i laqi, shërimi, lipët prej Allahun të zëvëgjen. E ne i marmi se bejpët që janë normalet, logikshme, shkën e për një laqë, shkon e pin një qaj, e merë një rojë, e mledh, e zin, e pin, ajo ka mundësime të bëseve. A
Ama gurin me shku atje dhe thumë, shlëngoj guri, kjo është e pa kuptim. Zanë në një, në ndërsh, të tjere zanë. Si? E shëhonë të tjere zanë. Nuk i komente e ndatë. Nuk i komente. Veç, nisen të adini, me po hondër, keq, do të atë, nuk do me thonë se hondër është e keqë. Por shpesh herë do me thonë me po hondër keq, komenti është i mirë. Komenti është i mirë. Si regullë nga në kështë në përgjithsi, që të mos mërzit një për çdo hondër të keqë që i kini po, por çka mendeni mirë ndaj Allahut azza wa jall, shpresoni ka mirë se ajo ëndër me lejnë Allahut ka më dal shumë mirë. Edhe pse ti duket ndoshta e keqe në ëndër, ama Allahu azza wa jall kur don e bën shumë të mirë atë ëndër. Onda të nuk i komentoj se më. Allah shpëlbej për sabrin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.